Dursi ka qenë në fokus të një kontrolli nga autoriteti më i lartë ushqimor, siç është AKU. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka ushtruar kontrole për sigurinë ushqimore së fundmi me ardhjen e festave. Gjatë kontroleve të ushtruara në Durrës, por dhe në Elbasan dhe Kukës, mësohet se janë konstatuar paregullsi në tre subjekte, njësi prodhimi dhe përpunimi të qumshtit dhe nën produktet të tij. Restorant me produkt mikse, njësi tregtimi të produkteve ushqimore. Në njërin nga subjektet referuar raport provës të produktit qumshit i freskët është bllokuar një sasi qumshi me destinacion asgjësimi si ushqimi pasigur dhe është marrë mask administrative e ndërprerjes së pjesëshme së veprimtarisë prodhuese të produktit të qumshit të freskët, ndërsa në dy subjektet e tjera janë konstatuar mungesë dokumentacioni në sistemin e vetë kontrollit dhe mangësi në etiketim. Për këto shkelje të konstatuara, mësohet se janë vendosur masa administrative me qop deri në 500.000 lek. AKU në prag të festave të fundvitit thotë se ka intensifikuar dhe mëtej kontrollet për të mbrojtur shëndetin e konsumatorëve.